Ish ministri Sali Berisha në një lidhje të drejt për drejt me Shqiptarët e Amerikës ka zhvilluar foltore në radhës, ku ka shpjeguar dhe sunimet e kësa lëvizje demokratike. Berisha tha se kjo lëvizje ka si qëlim të rikthej shpresën në Shqiprinë, ndërsa shtoj se në një mëdhje djetor, kjo lëvizje dori themeloj de facto partin demokratike. Kjo lëvizje e cila shunon të jabë vendit paras gjithasht një opozit të vërtet, një opozit që të qedroj fuqishëm dhe regjimit, një opozit që të gjallë shprez dhe besim të këqyetar shqiptar. Dhe naturisht, me qëllim në saj, të rikëthej në Shqipërit të të qmontojnë në narkoshtetinë, dhe të rikëthej në Shqipëri Ligjin të drejtat, vlerat konservatore të cilat kanë bërë botën e lirë, traditën më të shkëllqyrë me njimë djetë djetorë, ne rithemelojmë de facto partin demokratike, me një mdjetë djetor, ne ngrem për sërinë e tiran, monumentin e pluralizmit politik, ne japi vendit, opozitën e vërtet, për ka shia sajtë marru peng nga qeveria, nga narko -qeveria.